Falënderimet kulmore qofshin për Allahun e lartë madhëruar. Atë falenderojmë të ndëruar vëllezër dhe falje ndim, rahmet e bereqet prej ti kërkojmë. Tek ai gjithmonë mbështetemi për nevojat që i kemi të përditshme në jetën e kësaj bote. Të ndëruar vëllezër dhe motra të respektuara, tha Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam, ky pishtar ndryshues i cili erdhi për t'i ndryshuar rrugën njerëzimit dhe për t'i sjellur prej errësirës në dritë, tha në njërën prej fjalëve të tij, 7 grupe apo 7 kategori do të hynë në hijen e Allahut subhanahu wa ta'ala atë ditë kur nuk do të ketë hije përveç hijes së tij. E përmendi imamin e drejtë dhe një djalosh që është rritur në ibadet ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe një njeri që zemra ti ishte e lidhur për xhamie, dhe pasaj vazhdoj duke than, wa rajulani të habba fillah, i gjtema alejhi wa të farraka alejhi. Tha dhe dy persona, që dashurin në mesin e njeri tjetrit nuk e kishin për gjë tjetër, për pos për hirë të Allahut subhanahu wa ta'ala, u bashkuan për hatër ti, dhe unë danë vetëm për hatër të lartë madhërisë e ti. Të ndëruar vëzër, sot në këtë ditë të gjumas, kemi një temë të veçantë për ta trajtuar. Një temë e cila na rikthen në mallëngjimin e madh të baballarëve tanë. Na rikthen për të mallëngjyer me kohërat e bukura që kalonin baballarët tanë, por edhe ne gjithashtu. Me dashurinë e sinqertë që kishim për njërit tjetrën në një kohë. Me nejat e sinqerta dhe me zhliset e sinqerta që u bënim vetëm për hatër të Zotit. Na mallëngjën të ndëruar vëllezër ku një njeri shkonte te kushëriri i tij, o e hante mëngjesin, o e hante darkën. Na mallëngjën të ndëruar vëllezër ato neja dhe me zhlise që shkonte nata duke i bërë vetëm për hatër të Zotit subhanahu wa ta'ala. Andaj sot jetojmë në një epokë të ndëruar vëllezër kur ka humbur këtë dashuri. E dashuria për hatër të Zotit është dashuria e cila nuk një interes. Dashuria e cila bëhet vetëm për kënaqësin e të madhët Allah Azza wa Jall. E sa kesh po jetojmë në këtë epokë kur shumica e njerëzve ju afrohen njerëzve vetëm pse ata kanë pasuri, vetëm pse ata janë në një prestigj të lartë, vetëm pse ata kanë një pozitë, vetëm pse ata janë në një parti të caktuar. Sa dashuri e keqe është kjo, sa vëllazëri e keqe është kjo, dhe sa shoqëri e keqe është kjo. Andaj të ndëruar vëllezër, dashuria për hatër të Zotit nuk një parti. Dashuria për hatër të Allahut subhanahu wa ta'ala nuk një pasuri dhe nuk një ndonjë interes të kësaj bote. Ajo dashuri, rajti ka thellë në dashurin ndaj Allahut fuqiplot. Sepse ai i cili do dike për hatër të Zotit i ka kuptuar mirë fjalët e Allahut në Kur'an ku tha innamal mu'minuna ikhwa, vërtet besimtarët janë vëllezër dhe duhet ashtu të trajtohen. Dhe pastaj ky njeri e ka kuptuar mirë fjalën e Allahut Azza wa Jall ku tha në surën Ali Imran wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. فكبوني تجيث أيو نيرس بر لطارن الله سبحانه وتعالى ذا مصو برشان المزويتة كويتويني عديت kur ju ishit të përqarë dhe të ndarë me zvete, imani ju ndajti juve, dhe ju i persekutuat ata që thanë, ne besojmë Allahën Azza wa Jall, i vërajt ata, i dhunuat ata. Tha erdhe një dit, kur me lejen dhe begatina Allahut subhanahu wa ta'ala ju bërt vlezër për hatër të ti, dhe çdo gjë që e kishit mesin e jua, ju e ndajt për hatër të Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu të ndëruar vlezër, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tha, pasha madhrin time,
tha, Allahu ka thënë, pasha madhrin time, tha, nuk do të besoni, nuk do të hyni në xhenet, deri sa të besoni, dhe nuk do të besoni as njëri për jush, deri sa të doni njëri tjetërin për hatër të Allahët Azza wa Jall. A dëshironit ju të regaj për një fshetësi, që pëse që e vepruat në mesin e juaj, do të doni njëri tjetërin, tha për hapen i selamin në mesin të uaj. Të ndëruar vëzër, dashuria për hatër të Zotit Subhanahu wa Ta'ala dhe pa ndonjë interes të kësaj dunjaje ka dobi të shëmta. Në jetën e kësaj dunjaje, por dobia gjithsesi do të shfaqet në ditën e madhe, në ditën e kiametit. Prej këtyre dobive, e para, ata të cilët duhen për hatër të Zotit, do të hynë në hijen e Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Ashtu si që Allahu tha, pasha madhrin time, ashtu si që Allahu tha, në një hadith kutsi, ku janë ata persona, të cilet janë dashur për hirë të madhrisime, tha sot unë do t'i fusë në hijen time, kur nuk do t'ket hije përveç hijesime. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi. Dobia e dytë ndëruar vëzër, dashuria për hatër të Allahut Subhanahu wa Ta'ala, shkakton mbëlsinë e imanit. Ashtu si që Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam tha, tri gjera, kush i posedon, do të arri mbëlsin e imanit. E njera prej këtyre gjerave, tha janë ata persona që duhen për hatër të Zotit, subhanahu wa ta'ala. E treta të ndëruar vëzër, prej dobive të dashuris për hirë të Allahot azza wa jall, persona të cilët duhen me zveti, pa ndonjë interes, do të jenë në podjume të dritës. Ashtu si që Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam tha në një hadith të vërtet dhe autentik, tha ata të cilët duhen për hirë të Allahut azza wa jall pa ndonjë interes të kësaj dunjaje, do të jenë në podjume dhe me zhlise ku ndriçon drita. Atyre tha ua kanë lakmi pejgamberet, por ua kanë lakmi edhe dëshmoret. Subhanallah, çfarë shpërblimi. Ata që duhen për hirë të Allahut azza wa jall pa ndonjë interes, ua kanë lakmi njerëzit më të mirë në jetën e kësaj dunjaje, të dërguarit e Zotit, për ua kanë lakmi edhe ata që me gjakun e tyre u derë toka dhe u pastrua toka. Andaj me të vërtet është një shpërblim i madhë. E katërta të ndëruar vëzër, prej dobive të dashuris ndaj njënit tjetërit për hirtë Allahot Azza wa Jall, është se ti e arrin knatësin e Allahot Subhanahu wa Ta'ala dhe e arrin dashurin e Allahot ndaj teje. Çka nën kupton vllazin dërun Allahu me dashur ty? Me të vërtetë është një privilegj i madh. A e dini çka është me dashur Allahu Azza wa Jall? Është ashtu siç pejgamberi alayhissalam tha, kur Allahu Azza wa Jall e dëshiron një rob, e thret Xhibrilin dhe i thot, o Xhibril, tha Allahu e don filanin, duaj edhe ti. Pastaj Xhibrili vazhdon me dashur filanin dhe shkon Xhibrili dhe i lajmëron banorët e qiellit dhe u thot, Allahu e don filanin, dua jeni edhe ju. Dhe gjithë banorët e qiellit e dojnë atë person, deri sa ai person ka pranim të madh në tokë. Këtë hadith e transmeton Imam Bukhariu. Për këtë arsye kemi pas shumë njerëz të nderuar vëllezër që nuk ka mundësi shumica prej nesh të flasin keq për të. Veprimet e tij gjithmonë janë në konsultimet tona. Veprimet dhe buseshja e tij gjithmonë është një vlerë që ne e ngrisim para tjerëve, por ka dhe prej atyre që kur të flitet për të, ne rënqethemi. Kur të flitet për të, dëshirojmë që ta distancojmë këtë bised për të. Andaj të ndëruar vëllezër, ai i cili e don dikën për hatër Zotit pa interes, Allahu do ta dëj atë, e pastaj Allahu bën që të ketë ai pranim në tokë. Për i dobive gjithashtu të ndëruar vëllezër, që shkakton dashuria ndaj Allahut Azza wa Jall, po edhe ndaj njëri tjetrit vetëm për hatër të tij, është se kjo dashuri është e pashkëputur në jetën e kësaj dunjaje, por gjithashtu do të jetë e pashkëputur edhe në atë ditë kur kemi më shumë të nevojë për të mirat tona. Për këtë arsye, ata njerëz të cilët u deshten vetëm për të shkuar dhe për të luajtur në kazino, ata të cilët i bashkoi imoraliteti, ata të cilët i bashkoi bigjoze e shumë gjëra tjera, ata të nderuar vëllezër, do të jenë armiq mes njëri tjetërit në ditën e kiametit. Ashtu siç Allah Azza wa Jall tha në surën Zukhruf në ajetin 67, el akhillau yawma idhin
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Tha shokët që kanë qenë shokë në thojza në këtë dunja, tha do t'jenë armiqtë njëri tjetrit në ditën e kiametit, përveç atyre që këtë dashuri e kanë pasur për hir të Allahut subhanahu wa taala, dhe i ka bashkuar devotshmëria dhe i ka ndarë devotshmëria. Të ndëruar vëllezër, për ta pasur një dashuri të sinqert në mesin e njëri tjetrit, që aq shumë kemi nevojë në kohën bashkohore, e që aq shumë na ka zbehur edhe kjo pandemi që na ka goditur, duhet pasur kujdes në pranimin dhe në veprimin e disa mënyrave dhe metodave për ta fuqizuar këtë dashuri në mesin e njëri tjetrit. E para prej tyre të ndëruar vëllezër, përhapja e selamit. Përshëndetja në mesin e muslimanëve duhet të jetë sa më shumë prezente. Për arsye se pejgamberi alayhis salam na tha, a dëshironi t'ju tregoj për një fshehtësi se po çse e vepruat do ta dëni njëri tjetrin? Tha, përhapeni selamin mesin e juaj. Zatën prej shajave të kiametit është që njeriu do ta përshëndet vetëm atë që e njeh, kurse atë që nuk e njeh nuk interesohet për te, nuk e përshëndet atë dhe nuk dëshiron që të krijojë lidhje me te. E dyta, të ndëruar vëllezër, prej metodave për ta forcuar lidhjen tonë është ti buseshim njëri tjetrit. Nga se pejgamberi alayhis salam ka thënë, mos ta nënshmoj askush prej jush ndonjë vepër të mirë, qoftë ajo edhe një buzëqeshje që ja jap vëllait tënd. Nga se buzëqeshja në fytyrën e vëllait tënd është sadaka. E treta, të ndëruar vëllezër, ti ja shprehësh dashurinë. Dhe në këtë pikë mendoj që jemi të cekët shumica prej njerëve, jemi shumë të mangët, nuk i shpreh dashuri babai djalit të tij. Nuk i shprejt dashuri vllau vllau të ti. Nuk i shprejt dashuri gjithashtu burri grua se ti. A këto janë gjërat fillestare për të mbetruar dashuria në atë qati dhe në atë shtëpi. Andaj të mundohemi, nga se pejgamberi alayhis salam ka thënë, kur dikush e don dike, let ja shprej dashurin e ti. Gjithashtu, të ndruar vëllezër, prej metodave që e shtojnë më shumë dashurin të ndaj njëri tjetrit është edhe këmbimi dhuratave. Ashtu siç Muhamedi alayhis salam tha, te hadu te habu. Tha, këmbeni dhuratën mesin e njëri tjetrit në mënyrë që të shtohet dashuria. Nga se në momentin që une i adhuroj dikuj një dhurat, atëherë në mendjen e atij palës tjetër do të jetë një lloj privilegji, do të jetë një lloj vlerësimi për të. Kështu që pas kësaj do të rrjedhë dashuria ndërsjell dhe do të jetë kontributi për njëri tjetrin. Këto, të ndëruar vëllezër, ishin metodat që na shtyhen për ta pasur një dashuri të sinqert për hir të Zotit subhanahu wa taala. Dhe në fund, të ndëruar vëllezër, e përmbyllëm me një tregim interesant që e tregon një person i cili vetë ka qenë prezant dhe e ka përjetuar këtë tregim. Ishte një person, të ndëruar vëllezër, i autorizuar për larjen e gjenazave. Një ditë prej ditësh erdhi një kufum dhe u paraqet babai i djaloshit, djalosh i ri. Erdhe dhe vllau i tij dhe i than, hoxh, ne kemi sot një rast vdekje, na ka vdekur djali, andaj duhet ja kryjm ceremonitë fetare, ta pastrojmë kështu me radhë, që është obligim për çdo musliman ta pastrojmë dhe pastaj ta fusim edhe mbaj. Erdhi djaloshi të ndëruar vëllezër dhe pa pritmas hyri një djalë tjetër. Dhe insistonte patjetër duke i thënë personit autorizuar, largoj të gjithë këta nga ky vend. U dua të qëndroj vetëm atë. Unë do të ndihmoj që ta pastrojmë. Aty ishte babai, aty ishte vllau e kështu me radhë. Dhe të ndrua vëllezër, për shkak të insistimit të madh të tij, hoxha i largoi që të gjithë. Dhe mbeti vetëm ai. Kur filluan që ta pastrojnë të ndëruar vëllezër gjenazën, erdhën deri tek fytyra e tij. Kur erdhën, bërtiti me një britmë të madhe djaloshi dhe filloi që të çante me një zë të lartë. Pastaj hoxha i tha, kujdes mos çaj nga se nuk është mirë. Nëse nuk ke mundësi të qëndrosh, atë largohu. Tha, hoxh, do të qëndroj. Pastaj vazhduan të ndërruar vëllezër për ta larë ky ndihmën të djaloshi, erdhën tek krahu i djathtë. Atu filloi përsëri djaloshët që të bërtiste me një zë të lartë. Dhe pastaj hoxha u largua dhe tha, nuk kemi të drejtë kështu të vazhdojmë që ta lëjmë gjenazën nga se është një lloj dënimi dhe nuk lejohet. Atëherë tha hoxh, do të rri. Mirë, po tha, e di pse hoxh po çajin.
Tha hoxha, pse po qon? A ki diçka këto, babaj është aty, vllai i tij është këtu, tha. Hoxha, tha, unë këtë person, tha, ky person, ka qenë babë për mu, ka qenë vlla për mu, ka qenë nan për mu, e kështu më radhë, po ka qenë edhe njëjta për te. Tha hoxha, kënë dëgjuar ndë njëherë ti për dy persona si kurse ne, që e kemi kryer shkollën fillore bashk, e kemi kryer shkollën e mesme gjithmon bashk duke qenë, e kemi kryer, tha, fakultetin bashk, tha, jemi martuar, dhe dy gratona ka qenë motra prej një shpije, tha, a kënë dëgjuar që kemi jetuar, tha, në një ndërtes për bal njeri tjetrit, tha, gjithmon me nxesin e kemi ngrem bashk, kur kemi shkuar në gjami, tha, kemi shkuar bashk, kur jemi takuar në ndonje naj, kemi qëndruar bashk, tha, hoxhi ndëruar, tha, nuk ka shkuar ndonje ko përve se kemi najt bashk, tha, për këtë arsye, tha, po qaj nga se kemi dashtur njeri tjetrin për hirë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj të ndëruar vëllezër, e dërguan për t'ia falë namazin e gjenazës, ja falë namazin e gjenazës, gjithu larguan përveç këti djaloshi. Ingriti duart lartë dhe bënd të dua sa ma shumë për te duke qarë. Pastaj të ndëruar vëllezër e varrasën dhe hoxha u këthyje në ditën e nesërme, shkoj në zyren e ti për t'i plëcuar disa të dhena që kishte për personin që ka vdekur, pa pritmas i vije për sëri një palë tjetër me njerëz, dhe një e marrin gjenazën dhe e shplën hoxha, kur e shef tyr jo e panjohur për te, dhe të këtë ftyr e kam parë dikun. Pastaj baba i thët, o hoxh, i thët, qka keti, dje ka qenë ky person me ty dhe e kalara djaloshin e dje. Atër të ndruar vëllezër shtangët hoxha, thët, qka shkaku, cilë është se bejpe që ky person vdes? Tha hoxh, pasti që e kemi për cilur atë djalosh, ka ardhur djali im, tha, duke qarë dhe nuk ka pranuar që të haj ushqim. Tha, ushqimin, tha, unë do të paguaj për ata që vinë në të pamne, por une nuk mund të ha ushqim. Tha, u ullë afër një muri dhe filloj të qanë të shumë, sa që pastaj kur shkua me gjetëm të vdekur. Andaj ishte dashuria e madhe për shokun e ti, për vlaun e ti, ajo e cila e bashkoj shpejt me vlaun e ti. Pastaj të ndëruar vëllezër e morën e pastruan, ja falen gjenazën dhe e vorrosën afër shokut e tij, nga se shoku i tij ishte vorrosur në numër të renditur, numrin 10 në varreza. Pastaj kjo rendit në numrin 19. Andaj të ndëruar vëllezër, këta shok jetuan bashk, frymuan bashk, u deshtën për hatër të Zotit subhanahu wa taala, dhe në fund u vorrosën afër njëri tjetrit dhe nuk i ndajti përveç një muri hollë. Të ndëruar vëllezër, lutim Allahun azza wa jall që dashurinë që kemi ta kemi vetëm për hatër të tij, e jo për ndonjë interes të kësaj dunjaje. Nga se kjo dashuri do të na mbajë nesër kur kemi nevojë më shumë ti për Allahun azza wa jall. E po çse jemi dashur për ndonjë interes të kësaj dunjaje, do të jetë hakmarrës si ynë dhe do të jetë armiku ynë më i madh në ditën e gjykimit. Aqulu qawli hadha wa sami'tu mustaghfirullah li wa lakum.